Nxjerr do tjerë, shaje këtë me rob, shaja këtij familjen, shaja atij familjen, shaja këtë tjetrin, shaja tjetrin, jam gangster, dal me, me, me repera, dal me Alex Vishen, me Zion, dal me këtë, dal me atë, jem, qa je ti, ti s'je kërkush, jo. Ti je lepirësi i krejtve, i shko mrapa, të rrujnë lekt, aq sa të kanë met, tallin bëthën me ty, të majnë për legen, zot me dalë, zot s'janë, kaq, Mshehesh si legeni, merr policinë n'telefon, rrin mren, nuk shijon jetën, s'bën asnjë gjo. Ça bën ti? Ti s'bën asnjë gjo. Si legen, si pusht. Fut do zhele që i ke dashnore, që dalin për hatë dhash me shkallë, natën shkon i takon, me sha Elin e me sha tjetrin a tjetrin. Ça bën ti më shumë? Ça bën ti? I ke ba ti shpin atij e shpin këtij. Ça, ça shpia shkeni ba? Ku i keni ba shpia? Ku i ke ba shpia? Tana e ke vjedhje. Tana e ke vjedhje. Çdo gjë ti je hajdut. Me gjithë ato prostituta që ke aty. E kam ba me lek të mija, s'e kam ba me lek të popullit. E kam ba me lek të mija, shoku. Jo me lek të popullit. Se popullit 10.000 dolar kanë hedh. Okej? E kam ba me lek të xhepit tem, të fmijve të mi. E s'e kam ba me lek e popullit. Që i vjedh ti. Hajdut. Se keni të sa ditë si më thoni ku ashtë, ku ashtë. Nuk jena, na nuk jena me helikoptera. Nuk punojmë me me helikoptera. Edhe keni pa shumë mirë GoFundin, kur a ba. A kanë 48.000 dolar, a myll me 10.000 dolar. 11.000 sa ka kanë. I kam pagu lekt unë. E jam tu i pagu unë prej xhepit tem, lekt e fëmijëve të mi. Jo lekt e hajni, se s'kam vjedh ken kurrë. As ja kam marrë kujt cent. Shkoni, shifeni, merrni, ikni atje te shpia, shikojeni. Ke palaçe më del mu, mban mu, ku është kja, ku është ajo, qa ke ba ti, dalin do prostituta aty, qa ka ba ai, ai s'është i zoti. E kam ba, pra, një ta, një pak, sa kam unë, me një pak i kam pagu prej xhepit tem. Paret e punëtorët, e firmën e ndërtimit e krejt. Edhe paguj prap me çu deri në fund. Se ka met te pllakat me shtru. Kaq, ka është video para dy javësh. Jo si ti që i fut 100.000 euro në GoFund për me të hedh shqiptar 300.000 edhe i fut me emra tjerëve e din ti shumë mirë ça ban ça ke ba se tash s'len kush ma për atë jeni tu lujt mensh si ti si grupi jot jeni tu lujt mensh se s'mundi me ba GoFund e ma nuk mundet Sadetja me dal aty me thanë më duhet terapi mu më duhet 100.000 euro Nuk mundet aja mo, normal të dalë ja me më sha mu familjen. Normale se ja prek interesi asaj, bushtres, asaj zheles katunit atje. Ja prek interesi asaj, normale, si mos me dalë me më sha mu aja. Unë as s'e njof as e di, as e kam pa kurrë një teme. As di kush është. Ju ka prek interesi shumëve ju. Si ty ma të parit, bosit madh, edhe këtyne zhelucave që ke anash, e gangsterave që të majnë ty, që të lepihen nëpër private, e do gangsterat në Amerikë si të kanë thonë ty hajde se t'rujmë na. Po hajde herë. Po hajde herë, bjeri herë ato, ato, ato gangot që të presin ty. Hajde, du me i pa unë herë. Du me i pa unë. Sa unë s'kam fjalë, unë kam vepra, ta kam ba me vepra të shtaku. Ty edhe shokëve tuj. Krejtve ju pshurri, krejt. Ai si të pret ty, ai është anmiku jem. Cili do kjoftë. E ta dini të publik është gjithkush. Kush ta rujnë e kush ta majnë afër anmik është me mu. Se më ka sha fmijt e familjen e nuk a tu më lanë rahat, e a tu, a tu ma caru bab, nënë, familje, farë, fes, axha, gjithkën. Nuk a tu më lanë asnjë njeri në shpi rahat, tu e pa atë zagar, plak, tu sha familjen e tu fut njerëz me më sha familjen për ditë. E rrini myllën si legen, nuk ka burrë m'u përball me mu. As ai, as plehat e tij, as ai plehi si është atje në Londër. E di se mi rrujnë, po lodhet njeriu për dit, për dit ka i gja, tre, për dit e nxjerr ka i gja. Del mu du, kujt dhe mi tregu, o plak legen, o, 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 o palaço, kujt dhe mi tregu, e di njerëzit kush je ti. Unë s'jam tu i hap bëllë, shkërkuj, as jam tu i thanë kuj jam milioner, as jam tu i thanë kuj jam tu ba bamirësi, as jam tu i thanë kuj bana këtë e bana atë, Unë s'jam tu, unë s'jam tu, s'kam dalë tu me ju hap bëllë, shkërkuj. Ti, ti je ai që je tu dalë, tu thonë, jam milioner, jam këtë, baj atë, baj këtë, myllesh mrena si legen. I më lën takime s'vjen, më thu shkon në Zyrih, shkoj nuk del, më thu hajde në Milano të vi nuk del, më thu hajde në Gjermani të vi nuk del, më thu të vi në New York nuk del, më thu hajde në Shkodër nuk del, më thu shkova te vllau nuk del, ti, Unë s'po të kërkoj kurgja. Unë po të vi ku thu ti. Ti shan. Del aty, plak, legen, palaço, ftyrë mut, shan familjen, djalin tan me moshë. Kupton kush je ti? Ti je, ti je me ta fut bukën në gojë, edhe në rrasht kres. Ky je, po nuk ja vlen me bë burg për ty. Nuk ja vlen, po ka me t'ardh dita, po ta tham publikisht, o kam me degjeneru në ty, ballë për ballë, o s'kam me jetu. Po ta tham këtu publikisht. Kudo qofsh? Sa do t'i kesh ato të forcat e speciale me vedi? Maje men çka po thom. O kam me degjeneru në ty, kam me të pshurr në ftyrë, o kurrë mos më thirrt kush mu në emër. E në pas burrë në këtë botë që të pajton ty me mu, kurrë mos më thirrt mu ma në emër, sa t'jem gjallë. Nuk t'i fali kurrë shamet e familjes teme, e nuk t'i fali kurrë pagesat që je tu i ba për mu, e nuk t'i fali kurrë legenat e botës që je tu i fut me më sha mu. As ty, as ato. Asnjë s'kam për t'i falë. Majni men. Tu jena. Na ka lodh me nerën ky legen në plak, i duket veti dikushi, i duket se ka shoqni, i duket... Ore, krejt shoqnin tane ta pshurri. Krejt, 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 cili t'jetë ma gangsteri i shokve tuj ma bjerë mua shok, më len takim unë të dal përballë. Ta tham këtu publikisht. Cili t'jetë gangsteri ma i fort që ti e ke shok, ma bjerë mua shok. Cili do që t'jetë gangsteri ma i fort shok që e ke ti, të këta ke shtit, ku të dojnë unë tek për tek. Unë, ku të dush ti në krejt Europën. Kërë pas Glodjan as kërkun s'ka me shku ma shok. As kërkun s'ka me shku ma. Ky veç ka me nejt i myllun, ky ja ka ba jetës vet këtë gja, i myllun tu rujt, tu harxhu lekt me roje, me njën e me tjetrën, po mos harro se kur ta vejnë synin njerëzit, të pshurrin ty edhe rojet. Mos harro ti se ata rojet tuj kanë me ik vrap, kur të vinë dita jote. Maje men çka po të tham. Se unë po të flas publikisht. Ato rojet tuj kanë me ik vrap. Beso mu. Bekim Italia, po ti po. Hajde ti, Bekim Italia, hajde ti. A del mu taku ti, Bekim Italia. Hajde. Hajde mos se to jam tu të thonë, publikisht, a je shoku i tij ti, hajde. Më shkruj edhe po ku të dush ti. Lapera, i shani njerëz me, me fëmije, me familje, laper, hajdut. Hajdut. Del më hiqesh si biznesmen. Del më hiqesh si biznesmen. Alex, ma ço pak gëstin, Alex. Ma ço ta bëj pyetje ty, Alex. A, zemër, kam si shpirë. Pse mbylle? Pse kam mbyll? Si, po. Ka në gjohë më në Jo më. O Alex, Veli, mi mrama. Ti të kam, vlla, Si, vlla. Një pyetje shpejt du me të ba, vlla. Po, vllas. Më thuj. Sa lek bën, sa lek bën një terapi në ditë, vlla, në Shqipni? 20.000 lek. Një orë, 20.000 lek. A duhen, a duhen 100 200 mijë euro me bë terapi, vlla? 100.000 euro me me ble naj makinë të funit naj naj diçka se për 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 aq sa aq sa kam kërku unë më janë më janë tamam për mua, mëse ne Jo, jo, se nuk, nuk, po- nuk I po smuni flet. ka të drejt me ba edhe në spital në në diçka që është edhe pa lek, pastaj. O, ma Gjithë shpëkoni kush- moderatorat Frankfurtin që e keni bë bllok. Gjithë kushi i ka i ka qef lek, po ajo që O. është e drejta është Një sekond, o Alex, fali minut. O moderator, dikush e ka bë bllok këtë shokun tem Frankfurt, ka sha dikën. Frankfurti, zhbllokoje please. O Alex, vetëm me këtë pyetje kisha, mos se s'ka nuk nuk du me zgjat më shumë sa ke pas ti nevojë, po Desha desha mu vetëm Eli diçka se më ka bo ai fizioterapisti mu e, për tre ditë që bëjmë javë që e, më ka thënë nuk do të marr, më ka bo dhe ai atë gjestin e, e Alex, vet. nuk do vlla se nuk kam kohë se 50 jam shumë jam shumë i nervozum, vetëm i pyetje po ata të kam vlla, të kam shumë xhan, e din se të kam shumë Mirë, shumë shumë du fort, e Okej. din. Edhe vetëm i gjë desha me ditë. A bën më shumë se 25000 lek një një Jo, terapi jo, në ditë? një- 20 o Eli, 20, 25.000 Okej. lekë është me të bënë masazh në ato te Mirë, te bro. spa, Ty ti se madhi ato zot se ta me po shih ta femër. bua shpejt. Të kam Toj zemër. zemrën, Hash. toj zemrën. Ciao, ciao. Ciao zemrën. Se si shas terezi dhe me me mu marr, po shikoni ç'a bën ai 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 langa langareçi si ma nxjerr at at dashnoren e vet aty at zhelucen, at zhelen, si e kishte fytyrën si m'ja pa shkel traktori. Duhen thot 200 mijë, duhen 300 mijë, duhen 100 mijë, duhen për me bë terapi, thot goca. Jo, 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 nuk të duhen 100 mijë, as 200 mijë, as 300 mijë. 20 mijë lek. Gjithë vitin 4.000 euro. Gjithë vitin terapia. 4.000 euro maksimumi. Okej? Nuk të duhen as 100 mijë, as 200 mijë, as 300 mijë. Hajduta, hajduta shqiptarësh. O legena. Ju tregoj unë terapi, që e burri bus, shkon terapi për ditë. Për ditë shkon terapi. Ky ka ma nevojë se ajo. Që del aty, ajo dashnorja atij laperit, ky djalë që ke këtu poshtë ka ma nevojë. Se ka i fëmijë të vogël sa grima, ka met sa kat, në karrocë, tu punu, e jo tu vjell shqiptarët, si ajo bushtra e ai bushtri. Ky ka ma nevojë. I kjo që ke i tu. Se janë karrocë të shtëpia për ditë. E shef fëmin të ju rrit prej në karrocë. Pa, thot, duhen 20.000 lek në ditë, thot, duhen me shku me bë terapi, me mujt më shumë kam veta. Kurse ato, i duhen ka 100, ka 200.000 atyne, ka 400.000 për i herë, 500.000. Po e vlla, si tha Aleksi, shumë normal, duhet me ble makinat funit. Duhet me ble Ferrari, duhet me ble Lamborghini, duhet me ble me ec me, me, me aviona privat, duhet me ec me vipa. Po si jo? O ti UÇK, se paske edhe UÇK ti, se aty do t'jesh nej, nej, nej kështu, nej, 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 nej spion serbit, ti UÇK, as te kam të ti si vije, as ti asaj se më vini mu, as te kam të as te menera, se s'po përmeni gja tjetër. Vërtet, nuk dali mu hap bëllshën TikTok si ju. Pa ec mo, mo, mo heq flliqan për këto, zhulc, me gjithat zhulan. Burrat e UÇK-s nuk dalin këtu mu marrë me Semi Dubai. E kanë dalë, e kanë luftu, e kanë ba namin. Po ik mu hiqni për këto flliqana. Njerëz të flliqt. Shko ti si je bamirs. E je bamirs ti, o Semi Dubai. Je bamirs ti, fal lek. Klajdi Kurtit me sha familjen njerëzve. Shko fali lek aty në nanave që ju kanë ra djem dëshmor të në UÇK. Se kanë met sa dush, shpia bosh. Sa dush kanë met që ju kanë vra krejt, krejt djem të shpis. Atje shko fali lek ti, mër, laper. Mër laper, po ti s'mund hin në Kosovë, mër laper, se djegun flak të përcëllojnë. Mër pis. Mër pis, taman pis. Shko, se ke ku me fal lek ti. Shko. Ke në Kosovë, sa të dush. Gratë përdhunume. Fmi. Që i ka shkatrru serbi. Ke sa të dush. Ke sa të dush familje që ja ka lanë serbi shpinë bosh. Me dy pleq mren. Ke sa të dush. Atje shko legen, o langareq. O pis. Atje shko edhe banjo 200 mishe, 300 mishe, gëzoja o zemrën. Jo këtyne dashnoreve tuja, si i mledh aty, i mledh i grup laperash aty, edhe kujton ti se mul mu, Po qa është UÇK-ja për ty, qa është patriotizmi për ty, po ti je arab, ti je, ti je serb, ku ke, ku ke gjak shqiptari ti, ti je serb. Ma ke qiti fmi 4 mujsh në kamer para një i mujit. Ku e ke marrë? Kush ta ka bo? I ke e vlla, se jam zanë. Se vetë ti s'je i zoti me bo gjo. S'je i zoti ti me bo fmi. Ku e ke se e kam kamer, ta po ta nuk du me ta nxjerr, se nuk kam si me nxjerr fmi të vegjël, po. Ja, me ke ke? Me Sadeten. Legen. O legen mashkull. Burr legen. Taman burr legen. Rren aty gam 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 ta në ditën e gjatë, del aty s'vjen marre, s'vjen turp. Hinë del ta bëj jetë TikTok. O langareq mutit. S'ke punë tjetër, veç si si xer xer njanin ta shajnë elin. Ta hajde më shajnë sy, a ke, a ke bëth, a ke, a ke shoqni, a ke një gango, a ke një... Hajde më legen, hajde herë në sy se shif që të bëj. E ta ha gërmazin, kaj ta ha, ti ti zhgulli ata dhamë që të kanë metë në gojë. O plak legen, o plak mut. Mos kish më se shumë njerëz kanë marrë inat. Rri qetë. Se s'kam nevojë veç me të zanë unë. Shumë njerëz ka nëpër Shqipnie, nëpër Italie. Shumë njerëz nuk ta dojnë veç mezi s'presin mu hasën ty. Më beso mu. Shumë. Rri qetë. Shifeni në story që e kam nxjerr. Shifeni në story teme që e kam nxjerr. Kur ta mbylli shifeni. Shifeni si flet për njerëzit që ndihmon, shifeni se si flet për shokët e vet. Shifeni si flet. Ja rrasi thot kë aty në unë thot sa të kryj punët e mia. Shifeni nigjojeni e kam e kam postu, e keni në story të unë. Shifeni kush është ky. Edhe ato legenat hala i lepihen. Këta që e majnë vetin për burra nëpër internet, e nigjojnë mirë me vesh të vet ça flet ky për ta, edhe hala, edhe hala i lepihen. Hala i rrinë aty tu i lepi. Se, se, kështu janë ato si ky. Kaq burra ky, ky është Semi Dubai. Shko shifeni te storyt e mija se e kam postu. Ça flet për shokët e vet? Sa të kryj punët e mija, thot si jau rrasi këtyne, me nërë me thonë. Ky palaçoja. Më ban presione mu me familje, ban presione po nxjerri fotot e grus e të atij, ti punë e madhe, edhe, unë s'e kam msheh, as grun as familje, nuk i kam të mshehun. I kam në shpi, shnosh si kokrra mollës, me nere, me erz, e me tanë të mirat. Nuk e kam, unë familje nuk e kam të mshehun. As i kam lum, i kam dalin, hyn, shëtisin, shkojnë punë, vinë në shpi, rrisin fmijt. Nuk e kam njerëz të mshehun në mal as të myllun në stallë. Si i myll ti. Mu nuk më bën presion ti, po të nxjerr këtë, po të nxjerr atë. Mu nuk më bën asnjë gjë, nxjerr ça të dush. Vetin fytyrën tuj tregoni. Ditën kur të za unë, kam me t'i zhgul dhomë një ka një. Ditën që unë të za ty, dhomë të gojës kam me t'i zhgul një ka një. Të tanë. Ti nxjerr ça të dush. Se s'e kam problem hiç. Nuk e kam asnjë rob të shpije të mshefun, as të myllun në qeli. Janë njerëz të lirë që kanë rrjete sociale, që jetojnë, që rrisin fëmijë, që shkojnë në punë, janë njerëz normal, nuk janë njerëz të flliq si ti. Nuk janë njerëz të flliq si ato zhelet që i kishe para aty. I kishe mbledh atë grupin e zheleve. Janë njerëz me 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 fytyrë, me erz e i njeh tanë Shqipnia, artista, njerëz që jetojnë si tanë dynjaja normale. Edhe nuk më bën ti mu presion hiç nëpër mesazhe, po të qes këtë e po të qes atë. Nuk ma nin hiç. Po atë bëjnë të, merr foto nëpër Facebook a Instagram e zërë po edhe, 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 ku do me shku më i mirë një ditë, ku do me shku, ku, se unë sa të jem gjallë nuk ta fali, mas të kapsh aty njeri ka me ta kap i ditë, edhe n'deksh ti po të kap unë, unë ti prapë e ke lanë shpinë tane në sherr me mu, ku do me shku? Më shkrun mu më thot ke sha Kur më keni ni një herë tu e sha Ai ka dalë publikisht dhe më ka sha disa herë A e kam sha në privat po E kam sha në privat Ai ka dalë publikisht dhe më ka sha Unë s'e kam sha kurrë E kam rujt durimin tem, e kam majt durimin tem Se du me e sha në ftyrë, du me e pa ballë për ballë Del aty thot ata shajnë e sha Unë s'kam sha kurrë Kurrë As nuk ta fusën Viktorin me të sha Se ti kujton se e fusën Që ku e ke Viktorin, i të të nani Viktorin e ke fut vetë ti me të sha Viktorin e ke fut në burg Nuk ta fusën, unë s'fus kërkën me të sha As njeri në botë As kuj s'i tham shaje filanin apo filanin Kurrë Po i ke ngacmu njerëzit vetë Viktorin e ke ngacmu vetë Viktorin ke desh me i 20 vjet burg vetë Del i nxjerr videot ngatërresave para 4 viteve Ti ngacmon njerëzit vetë Nuk po të ngacmojnë ty njerëzit, ti ngacmon njerëzit. Ti e ke bë tonë këtë gjërudin këtë shqiptariva, a din çfarë funit ke me pas ti? A din çfarë funit ke me pas ti? Unë nuk fe mëshirë s'kan me pas njerëzit në ty. Më beso mu që po të them. Del e ruju, sa të dush, rri mas, mas, mas njerëzve, rri, mshehu, mas këngëtarëve, ulu, struku, bani 2-3 video, a, e sa bukur video, a, a, a kupton nëpër klabe, po, Kjo është jeta jote. Nëpër klabe, ne na rrit nëpër klabe, o legen, na shkojmë ala. Kurse ti sot 60 vjeç dhe me bë jetën që kena bë na tash 40 vjet. A kupton, e ke kap vonë, ka ardhë koha me vdek, o legen. Nuk ka ardhë, nuk është koha jote me dalë ti muhabësh me video, të i ba video nojzit. A më kupton? Nuk është koha jote ma, ka ik. Ti koha jote ka ardhë me shku te, te veni edhe pak. Jo me dalë ti fansi plak. Muhabësh. Ka ik koha jote. Na i kena krejt vipat e Shqipërisë i kam telefon. Tanë vipat e Shqipërisë, ti ke një që e njek mrapa. Edhe ai tall lesht me ty. A kupton? Ti kaq, kaq ke, kaq forcë ke. Unë i kam krejt vipat e Shqipërisë telefon. Krejt, që ka vipa Shqipnie, unë i kam telefon. Dhe s'kam nevojë me i përmend me emra. Kurse ti njek një, mrapa të bë video kamve. Edhe dele hapesh bëllsh. Plak 60 vjeç. Merresh me fmi, a shkon, një plak 60 vjeç, merret me 20 vjeçar. Unë mune m'u marrë 10 minuta, 20 minuta, me ja qiti kafe e gja, me ja dhon një këshill të mirë 20 vjeçarit, po jo me shku m'u marrë me fmi, tanë ditën. Si merret ai, 60 vjeç, me fmi, me gra, me lepirsa, TikTokut. Klajdi Kurtin, dhomi i Shqipnisë. Dhe me dhomin e Shqipërisë. Dhomi, që ka dhom Shqipëria mren, a do të ketë ku një dhom më të madh. Se atë njeri, i psikopat, një handikapat që del të shan, ai shan vetin, i tash me ja çu unë 10.000 euro, ai kthehet të shan robt e vet. Llogaritë me ke merresh ti. Llogaritë me ke merresh ti. Me dhumin e Shqipnisë, shok. Nuk je burrë me shku me ia dhon një këshill dikuj. Nuk je burrë me ia dhon një këshill të mirë një fëmijët, me thonë mos shaj më ti djalë, se ke jetën përpara. O del e puno bën një lek, ec përpara, a me ndihmu dikën me bë i, i biznes e gja. Ti ndihmon njerëz me vjedh dhe me sha. Ti i fut njerëzit në keq. Aq burrë je ti. Ky lloj burri je ti. Po unë se merrem me te, merrem me te se s'po nalon tu më sha ti shok. Se s'po du m'u marrë me te, jo. As kisha në plan m'u fut sot hiç në live, hiç, as pak, zero. Po ai nuk mund të rrinë. Ai nuk mund të rrinë. Dhe me thonë, si t'i kalojnë dy ditë, ai don me kanë qendër vëmendjes. Si për mirë, si për keq. Megjithëse është gjithmonë qendër vëmendjes për keq. Është gjithmonë ku ku nuk di. Nejse se s'jam tu zgjat ma shumë për këtë palaço po hyna se ma çu një live se isha tu e pa dhe Po më shate ajo, sa dete, a qa ka aja me gjithë i, i prostitut tjetër aty, s'di që ishte ajo. Edhe u desht me hy sa me ia dhonë përgjigjen asaj edhe këtij palaçës, edhe krejt njerëzve kush i njeh këta, për atë u futa, e, ti vazhdo e, e fut njerëz me më sha, se funin ke me e pas shumë të keq. Vazhdo, për dit, për dit, fut e ka një të ri, blej me lek njerëzit, po funi jot ka me kanë shumë i keq. Maje men që po të them. Edhe nuk kthehem në shtëpi teme pa u hasë në ty. Edhe pak dit më ke në Tiranë. Shkodër në Tiranë, jug veri. Hajde ta provoj burrnin edhe atje, ta jap fjalën edhe për këtë. Se deri ku të kam thënë të kam ardhë. Don plaku, plaku legen, plaku matuf nuk pushon as i ditë tu ba intriga tu i sha njerëz, tu tu sha dynjan me, me, me familje. Po çfarë mut burrit është ky më, i thojet burrë këtij. Burri 60 vjeç fut njerëz tu sha left and right. A burrë ky më, a i thot burrë, ai shit është ata më dhon hinë qesh. A kuptoni ju se çfarë njerit është? I kokër palaçot një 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 i njeri pa pik vlere. I ka mledh do, do gabel një aty, i ka mledh, i ka fal ka 2000 euro një aty, e i ka fut, i ka mush xhepat e vet me go fonde, me gjithë grupin e vet, që i rrinë si, si lepirë, sa mrapa thojnë një shas, po na përmen Eli emrin ne, e tash po filloj përmeni krejt me radhë. Këto lapera, këto hajduta, të e bo tonë këtë gjolë di, tonë këtë e bojnë vetëm me harru Pranverë, nuk ju la me harru, nuk ju la me harru, nuk ju la me harru, në televizor do të dal, Top Channel kam me ju dal, nuk ju la me harru, E di pse e ban tonë këtë luft. Si e si mu harru ajo. Fut njerëz tjerë, kap do zhele, do, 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 do njerëz ku di unë ku i gjen, nuk e di ku i gjen, do, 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 do ftyra të spanume. Kapi i fut nëpër live, e kthen temën në anë tjetër, e kthen në tana anë. Fut Klajdin, fut Zerr Viktorin, fut atë, këte, si e si me harru Pranverë, nuk të laj unë me harru. Nuk të laj unë me harru hajnin që ke ba. Që ke desh me e ba, se t'i kam blloku lekt, o legen. Ty edhe asaj bushtër. Je tu ba namin e zi vetëm si e si me e harru. Atë femën që desh me vjedh 450.000 dolar. Nuk të lej unë. Je tu ba namin, je tu nxjerr dhoj, dhoj, intrigash, dhoj, dhoj, fjalësh, dhoj, dhoj njerëzish je tu i fut, për ditë nxjerr tema të reja, si e si njerëzit me harru Pranverën që desht me vjedh 450.000 dolar. Që unë jau nxorra ftyrën e degjenerume që keni, që unë ju pshurra ftyrën ju e grupit tuj edhe asaj bushtër. që desht me vjedh lekt. Fut njënin në Angli, tjetrin në tjetrin, këte ka Eli këtë, Eli atë, se po flasim, po përmenim emra, rrin e përmen Zekën ai për dit, Zekën t'ja fus live, unë i tu, ta marr në telefon i tash. Zekën ta marr në telefon i tash, ta ven speaker. Se s'kam metun për 10.000 dolar sa të Zekës, as të kërkuj, se s'më rruhet për lek të kërkuja. Zeka ja ka çu Aleksit 10.000 në dorë, ka shku njëri, ja di djalë që ke një aty si hini parë, ja ka çu në Lezhë, për mu shnosh. E nxjerrni dhoj, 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 gjanash i nxjerrni, vësi e si me harru, 450.000 dollarshi, që dësht me vjedh. Se unë i kam me fakte, krejt. Unë jau kam nxjerr me doktor, jau kam nxjerr me video, jau kam nxjerr me letra, jau kam nxjerr me krejt, kush jeni ju. Edhe ti, plak palaço, je çu ke thonë, mrena dy jave do të nxjerr analizat me detektivat privat. Ku i ke? Ku i ke? Nxirri. Ku e ke Pranverën, o legen? Ku e ke çu? Te ajo në Dubai. E ke mshef atje. Ku e ke çu Pranverën me motrën e vet? Ku i ke çu? Nxirri këtu. Nxirri dali me live të hapun. Ku janë? Nxirri, o legen, ku janë prostitutat që ti i punëson? Nxirri. Leni llafet. Leni ti me hedh hi syve dynjas. Nxirri ato femna që i ke marrë. Ku janë zhduk? Ku janë? Se unë jam në Europë. Unë s'po i përnjek. Ku i ke mshef? Ku janë analizat? Racë e poshtër, racë kabelit i degjenerum, serb, manjak. Manjak i po... Kaq se s'po flas ma për ty. Futu prap se të hyj prap, mos kish marak, nuk ta lëshoj. Edhe ti sa dede, ti bushtër, se më shave familjen parë. E ka e bushtër të janenën. E glajo zhele se të vjen era qelpsin. Ti e zhulce. Ti e zhul. Ti dhe më zhulce asemit je.